Ashtu si çdo vit, besimtarët musliman të Elbasanit kryen faljen e namazit të ditës së Fitr Bajramit në sheshin në qendër të qytetit. Në këtë datë të shënuar, ata dhanë edhe urimet e tyre të përzemërta, duke u lutur për sa më shumë paqe e begati në familjen e çdo shqiptari. Kam nënë 109 vjeç kur kam qenë. Kur nuk e kam prit. Aqë rëndësishme është sa që s'po më me fol një avaj. Që arritëm këtë ditë, se kena agjeru me perde myllë, me drita fik, që zgëzëshë me bëbajram, i kësha ke prind të minë kavaj, se këtu zgëzëshë me bëmërzime që më furë. Po jo me knasme që i arriti babajim vetëm 6 mujë, që nuk e kalon kur 5 vakte faljes, kur nuk e kalon babajim. Une, po të fërë se gjithë jetën të eme, s'kam përshirë më zonë një kur. Për përshëndarët, gjëfë të dhe, adhërimi maj mësë Ramazoni një kasi gja, të gjithë gja në tjere duken, Ramazoni një qëhet, që tjetëri, ku e ti ti me, që unë a gjënoj e për jo, pra për një i qëhet, për të mi a gjënoj, të le më të anë hajpi, po e që i vendosëm, a i nuk hajpi pi, që nga i qëhet, edhe thotë, Allahu në unë të qojnë në gjenetët papa, ashtë janë të kejnë mësë, dhe në gjenetët dhe kemë qajtu e njëri. Se shehet dhe ka pa punën në dënja, edhe unë shehet dhe unë të qojnë në gjenetët. Kjo mirë në thishë mund, po të rrugë për mirë. Edukat, kultur, gjitha më vidhish, më vrasish, më presish, më bësh gabime. Shumë mira ka feja islamë. Për besimtarët, kjo ditë shënon shpërndarjen e lëmoshës, solidarizimin me të varfrit, në mënyrë që të gjithë të kenë mundësi të gëzojnë së bashku këtë fest.